Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetit të dashur ndjekës muzik dashës të radios Ngjallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam troparin e partën dhe njësoreve ngjallësore të tingullit të rënd, Jeta dergjej në varë. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le të dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Jeta dergjej në varë dhe një vulë ishte mbi kunin, ushtarët e ruanin Krishtin si një mbret që flinte, dhe ëngjëjt e lavdëronin si Perëndit të pavdekshëm, dhe gratë thërisnin unë gjallë Zoti, që i falë botës për dëllimin e madhë. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e dytë të ndenjësoreve ngjallësore të tingullit rënd, O Krisht Perëndi që plaçkit e vdekjen. Fillimisht, ndenjësore quanim ndarjen e psaltirit, pra të psalmeve të Davidit në 20 pjesë, ku çdo njëra nga këto pjesë quhej ndenjësore. Pra, psaltiri përbëhet nga 20 ndenjësore, çdo ndenjësore përmban 3 qëndrime dhe çdo qëndrim përmban disa psalme. Ndenjësoret e psaltirit lexohen në shërbesën e mbrëmësores, përveç të dielës në mbrëmje, dhe në shërbesën e mëngjesores sipas një diagrame të përcaktuar. Ndërmjet ndenjësoreve të psaltirit, në mënyrë që të thyhet disi monotonia e leximit të vazhdueshëm, psalen tropare të veçanta, të cilat u quajtën troparet ndenjësore. Në veprën e sotme adhuruese, duke qenë se në nori nuk lexohet më psaltiri, ndenjësore quajnë pikërisht këto tropare të veçanta, dhe gjatë kohës që ato psalen, besimtarët mund të ulen në ndenjëset e tyre. Nga ky veprim pra kanë marrë edhe emrin. Tematika e këtij tropari është ngjallësore, domethënë paskale. Për rëndësinë e ngjalljes, vet kryepiskopi ynë Anastas tekson se jeta adhuruese e ortodoksëve kulmon në të kremten e të rëndritshme të ngjalljes së Krishtit, me të cilën përmbushet vepra shpëtimtare e Zotit tonë Jezu Krisht në botë. Pa ngjalljen, predikimi i Ungjillit përfundon në një kod të dobësh rregullash morale. Apostull Pavli e thekson në mënyrë të guximshme këtë të vërtetë. Edhe nëse nuk u ngjall Krishti, predikimi ynë është i kot, edhe besimi juaj i kot. Dinamika e mesazhit të krishterë përqendrohet në Krishti u ngjall. Ngjallja e Krishtit shpall me fuqi te kalimin e vdekjes. Sa pa gëzohen me besim në vdekjen dhe në ngjalljen e Krishtit, ecin bashkë me të në përjetësi. Kryqi dhe ngjallja përbëjnë dy boshtet e ciklit himnologjik i shtar. Kisha ortodokse nuk synon ta imponoj këtë të vërtet me argumentim shterp, por e bën të kremte, e gëzon e jeton. Ajo i fton shpirtrat e besimtarve brenda valve të lavdërimit, që të ri për të rihen, të çelen, të rrisin fuqit e tyre të brendshme, të intensifikojnë më tej përpjekjen shpirtërore. Kisha ortodokse nuk e himnizon ngjalljen e Krishtit vetëm gjatë periudhës së Pashkës, por çdo të diel e risjell me ngazëllim në mendimin dhe në ndërgjegjen e besimtarve. Rrezatimi i saj përshkon të rrethosin ortodoks. Për këtë qëllim përdoren 8 tingujt, e njohur në traditën e kishës. Kori i psaltëve herë në mënyrë pendim dërmuese
dhe erë triumfalisht, lartëson krahët e shpirtit ton për t'ju afruar paksa madhështisë dashurisë sujnore, që kulmoi me ngjalljen e Krishtit. Për para se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, le të lexojmë tekstin e këtij himni. O Krisht Perëndi, që plaçkite vdekjen me varrimin tënd të triditshëm, dhe ngjalle njeriu e prishur me ngjalljen tënde jetëprurse si njëri dashës, lavdim ty. Për ta mësuar edhe më mirë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë përsëri. O Krisht Perëndi, që plaçkite vdekjen me varrimin tënd të triditshëm, dhe ngjalle njeriu e prishur me ngjalljen tënde jetëprurse si njëri dashës, lavdim ty. Përpara se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, le të lexojmë tekstin e këtij himni. Jeta dergjej në varë, dhe një vulë ishte mbi gurin. Ushtarët e ruanin Krishtin si një mbret që flinte, dhe ëngjit e lavdëronin si Perëndi të pavdekshëm, dhe gratë thërisnin, unë gjallë Zoti, që i falë botës për dëllimin e madh. Për ta mësuar edhe më mirë tekstin e himni që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë përsëri. Jeta dergjej në varë, dhe një vulë ishte mbi gurin. Ushtarët e ruanin Krishtin si një mbret që flinte, dhe ëngjit e lavdëronin si Perëndi të pavdekshëm, dhe gratë thërisnin, unë gjallë Zoti, që i falë botës për dëllimin e madh. Për para se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të psalësh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por psalja është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa kërkesa kryesore gjatë psaljes. Së pari, të qëndrojmë më drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejt ose të ngadalt, ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithësisht himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ndjenja shpirtërore e gëzim hidhërimit. Dhe së katërti, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke i përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le ta dëgjojmë të psalur himnin që kemi përzgjedhur për sot në tingull të rënd me bazë ga. O Krisht Perëndi, që plaçkite vdekjen me varrimin tënd të triditshëm, dhe ngjalle njeriu e prishur me ngjalljen tënde jetëprurëse, si njeri dashës lavdime ty. Le ta dëgjojmë përsëri troparin që sa po psalëm. O Krisht Perëndi, që plaçkite vdekjen me varrimin tënd të triditshëm, dhe ngjalle njeriu e prishur me ngjalljen tënde jetëprurëse, si njeri dashës lavdime ty. Për ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të fillojmë ta mësojmë atë frazë pas fraze. Prandaj,
Le të filloj me frazën e parë. O Krisht Perëndi. O Krisht Perëndi. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. O Krisht Perëndi. Më pas kemi frazën që plaçkite vdekjen. Që plaçkite vdekjen. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Që plaçkite vdekjen. Fraza pasuese: Me varimin tënd të triditshëm. Me varimin tënd të triditshëm. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Me varimin tënd të triditshëm. Më pas kemi një frazë dhe ngjallë njeriun e prishur. Dhe ngjallë njeriun e prishur. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Dhe ngjallë njeriun e prishur. Fraza që do të pasoj është me ngjalljen tënde jetë prurëse. Me ngjalljen tënde jetë prurëse. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Me ngjalljen tënde jetë prurëse. Dhe më pas kemi frazën me të cilën mbyllë dhe tropari i sotëm. Si njeri dashës, lavdim ty. Si njeri dashës, lavdim ty. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë përmbyllëse. Si njeri dashës, lavdim ty. Për ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë atë edhe një herë të plot nga fillimi deri në fund. O Krisht Perëndi që plaçkite vdekjen, me varimin tënd të triditshëm, dhe ngjallë njeriun e prishur, me ngjalljen tënde jetë prurëse, si njeri dashës lavdim ty. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues muzik dashës të radios Son. Shpresoj të keni mësuar, sa do pak, edhe pse brenda këti intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e më parshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube, tek profili i Radio Ngjallja, të konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton, të mësojmë ti psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.